para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Raperi I njohur Gramoz Alion, siç njihet ndryshe si Mozzik, mbushi 27 vite. Siç dihet, artisti nuk ka kontakt me ish-partneren, Loredana Zefi, ndërsa para disa ditësh mori vëmendjen me këngën Të Dua, dedikuar vajzës së tyre. Duke mos e patur pranë vetes Hanën në këtë ditë të veçantë, artisti fryu shirin të vetëm. Ndërsa në anën tjetër, Loredana nuk I ka ndaluar postimet në Insta Story duke u shfaqur me vajzën e tyre. Gjithçka e imja, kishte shkruar ajo në njërën prej imazheve.